Përshëndetje të dashur nxënës së klasës së 7. Sa shpejt rrodhën ditët dhe ja ku jemi në përmbyllje të tremujorit të parë. Dhe sigurisht në përmbyllje të çdo tremujori ne jemi mësuar të realizojmë në klasat tona përsëritje. Edhe në klasën tonë të gjeografisë në RTS shkollë do të zhvillojmë përsëritjen e tremujorit të parë. Do të ndalemi me pak kujdes në temat që kemi trajtuar gjatë kësaj periude, në mënyrë që të reflektojmë rreth tyre dhe të mbaj moment gjërat e duhura për të ardhmen. Kemi folur për tokën, për sistemin diellor e gjithçka tjetër me radhë që ne do t'i shohim në vazhdimsi. Toka është një planet, pjesë e sistemit ton diellor dhe sipas largësisë apo vendit që zë nga largësia nga dielli, I kemi planetet të rënditura, Mërkuri, Afrodita, Toka e treta, Marsi, Jupiteri, që është edhe planeti më I madh, Saturni, Urani dhe Neptuni. I shohim edhe një herë në foto. Pra dielli dhe pas ti të rënditur planetet, Mërkuri, Afrodita, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani dhe Neptuni. Pra Toka është planeti I tretë nga dielli dhe nëse I rendisim këto nga madhësia, Toka është planeti I pestë. Kemi folur gjatë kësaj periude për sa I përket formës së Tokës. Kemi filluar me hipotezat e para kur mungonin studimet ku të parët e dinin se Toka ishte e sheshtë apo e rrafshët e derisa kemi arritur në konkluzione të ndryshme të studiuara. Fillimisht kur u pasua mendimi I formës së rrafshë të tokës me një formë rrumbullake, u mendua se ajo kishte formën e një sfere. Por në fakt ju të dashur nxënës e dini tashmë nga mësimet e kaluara që nuk është një sferë e thjesht, por forma e tokës është paksa më e komplikuar. Sepse, sipërfaqja e saj nuk është e rrafshët, por ka her pas here të ngritura, të larta nëpërmjet si kodrat dhe malet dhe forma të tjera të relievit që mund t'jenë luginat, fushat e të tjera me radhë. Por, dim gjithashtu që Toka është e shtypur në të dyja polet, pra duke hedhur poshtë alternativën e një sfere dhe duke na dalë në plan të parë elipsoidi. Nëse I shtojmë ato elementët që thamë, pra format e ndryshme dhe aspekt të rrafshë të Tokës, dalim në konkluzionin që Toka ka formën e gjeoidit. Gjeoid, kemi thënë, vjen nga greqishtja e vjetër, ku gjeo do të thotë tokë, dhe id është forma, pikërisht forma e tokës. Forma më e përshtatshme për që ne të shpjegojmë formën e tokës është pikërisht gjeoidi. Por duke qenë se pjesa veriore e planetit tonë nuk është e njëjtë me atë jugore, pra kemi një formë paksa më të stërgjatur në pjesën e poshtme, nuk kemi gabim të themi që kemi që forma e tokës është e ngjashme me formën e një fruti si që është dardha. Pra themi që forma e tokës është në formën e dardhës. Pse Toka është një planet I veçantë? Toka është një planet vërtet I veçantë. Pse mos I themi se në të jetojmë ne? Pra në tokë ka jetë, jetojnë njerëz, kafsh edhe bimë. Toka ka atmosferë, është I vetmi planet që ka ujë. Toka është një planet që ndryshon vazhdimisht. Në tokë gjenden pasuri të patjetërsueshme për të cilat ne duhet të kujdesemi shumë që t'i ruajmë dhe t'i përdorim ato për një kohë shumë të gjatë. Toka ka fushë magnetike dhe ajo karakterizohet nga dy forca të mëdha. Forca e rëndesës dhe forca magnetike, të cilat ne I kemi shpjeguar me detajen në mësimet reciproke për secilën prej temave. Toka ka formë të rrumbullakët, kemi thënë, dhe ajo lëviz rreth një boshti, I cili e prek ato në dy pikat kyçe, të cilat I kemi quajtur pole. Poli I veriut, në veri dhe poli I jugut. Pra, gjatë lëvizjes që Toka kryen, rrotullohet rreth një boshti, si kemi thënë, rreth një boshti imaginar I cili e prek atë në të dy skajet, në polin e veriut dhe në polin e jugut. Si të gjithë planetet e sistemit diellor,
toka kryen dy lëvizje, apo kryen lëvizje në formën e rrotullimit, që janë dy, një lëvizje rreth vetes, dhe një kohësisht që ajo rrotullohet rreth vetes, rrotullohet edhe rreth diellit. Sa është koha që I duhet tokës për të rrotulluar apo për një rrotullim të plot rreth vetes? Pikërisht, kemi thënë, toka rrotullohet rreth vetes për 23 orë, 56 minuta dhe 4 sekonda. Në të njëjtën kohë që toka rrotullohet rreth vetes, ajo rrotullohet apo qarkullon edhe rreth diellit. Rruga që përshkon toka gjatë rrotullimit të saj rreth diellit quhet orbit dhe ka formën e një elipsi. 900 milion kilometra është rruga që përshkon toka gjatë rrotullimit të saj rreth diellit. Koha e qarkullimit të tokës rreth diellit quhet vit. Sa është sasia e ditëve që I duhet tokës për të rrotulluar, për të bërë një rrotullim të plot rreth diellit? Pikërisht 365 ditë e 6 orë për të kryer pikërisht këtë rrotullim të plot rreth diellit. Pasi kemi mbaruar me tokën dhe vendin që zë ajo në hapësirë në temat tona mësimore, ne jemi futur në disa pjesë të veçanta që I kemi quajtur puzzle-a ose pjesë përbërëse për të pasur një formë të qartë apo që të mësojmë më shumë rreth planetit tonë. Dhe pjesa e parë, ose pjesa e parë e puzzle-it që ne studiuam, ishte pikërisht atmosfera. Përveç atmosferës, ne përmendëm që toka ishte e përbërë nga disa sfera, të cilat përbënin së bashku një të tërë. Pikërisht ato ishin atmosfera, litosfera, ose sfera e shkëmbinjve, biosfera, ose sfera e jetës, dhe hidrosfera, apo sfera e ujrave. Por gjatë këti tre mujori, ne u përqëndruam vetëm tek atmosfera. Ajri që thithim, ne në çdo moment, është një përzierje gazrash që rrethon tokën apo planetin tonë. Dhe pikërisht, kjo sasi gazrash e cila rrethon tokën tonë, quhet atmosferë. A do të kishte jetë pa atmosferën? Si kemi thënë? Kemi thënë jo, pa atmosferën nuk do të kishte jetë në planetin tonë. Atmosfera që ndronë për rreth planetit tonë në përmjet forcës së gravitetit. Edhe planetet e tjerë kanë atmosferën e tyre, por krejtësisht të ndryshme nga atmosfera e planetit tonë. E mbani mend kur e kemi shpjeguar atmosferën e cila luante atë rolin e çadrës në kuptimin figurativ, sepse atmosfera jon na mbron nga rrezet përvëluese të diellit, pra filtron rrezet e dëmshme, duke lejuar që të vinë në sipërfaqen e planetit tonë, vetëm ato rrezet e padëmshme që ndikojnë në zhvillimin e dukurive natyrore në tokë. Nëse ne sillemi keq me planetin tonë, dëmtojmë pikërisht këtë shtresën e atmosferës, e cila bën që planeti jonë të dëmtohet nga rrezet e dëmshme të diellit. Kush është gazi më I rëndësishëm i atmosferës tonë? Pikërisht oksigjeni. Pa të, njerëzit dhe shumica e kafshëve apo I gjallësave të tjera të planetit tonë nuk do të ekzistonin. Toka, atmosfera e saj, e cila luan atë rolin mbrojtës nga rrezet e dëmshme të diellit. Oksigjeni, thamë që ishte gazi kryesor I atmosferës, pavarësisht se është në sasi të vogla krahasuar me azotin, oksigjeni zë 21% të të gjithë gazeve të atmosferës, ndërsa azoti 78%. Atmosfera ishte e përbërë nga ose është e përbërë nga disa shtresa të cilat kanë karakteristika të veçanta dhe dallohen nga njëra tjetra. Ti shohim së bashku 5 shtresat apo ti përsërisim së bashku 5 shtresat e atmosferës, të cilat përbëjnë atë që ne quajmë struktura e atmosferës. Troposfera, stratosfera, shtresa e mezit ose mezosfera,
termosfera dhe shtresa më e largët të cilët ne nuk ja njohim kufirin fundor, që është egzosfera. Të gjitha shtresat e atmosferës kanë rëndësin dhe përbërjet e tyre të veçanta nga marrin edhe emërtimet e tyre. Kujdes, duhet të mbajmë mend që sa më shumë të ngjitemi në lartësi, sidomos kur jemi pranë sipërfaqes së tokës, kemi një ndryshim të vlerave të temperaturës, të cilat ulen nga 0.6 grad Celsius në çdo 100 metër lartësi, apo 6 grad Celsius në çdo 1000 metër lartësi. E kemi quajtur ndryshe këtë ndryshim të vlerave të temperaturës me lartësinë, gradienti termik. Pasi jemi njohur me atmosferën, sigurisht që i kemi dhënë rolin e duhur rrezatimit diellor. Rrezatimi diellor drejt për së drejti është roli i diellit, i cili është roli që dielli luan në nxehtësinë apo në ngrohtësinë që merr planeti ynë. Dielli çliron energji të vazhdueshme në mënyrë të pandërprerë nëpërmjet rrezatimit elektromagnetik. Pa energjinë diellore nuk do të kishte gjallësa në planetin tonë dhe asnjë lloj sistemi tjetër nuk do të ishte i zhvilluar sepse kemi thënë, stërthën dhe përsërisim. Dielli është çelësi që vën në lëvizje gjithë fenomenet e tjera natyrore që ndodhin pas rrezatimit diellor. Rrezatimin diellor kemi ndarë në rrezatim diellor të drejtë për drejtë dhe në rrezatim diellor të shpërndarë. Rrezatimi diellor përshkon atmosferën, filtrohen rrezet e tij të dëmshme dhe mbërrin në sipërfaqen e tokës duke e ndriçuar sipërfaqen dhe duke e ngrohur atë. Rrezatimi diellor ndryshon në kohë dhe në hapësirë. Ndryshon për shkak të formës së rrumbullakut të tokës, shpërndarjes në mënyrë të pabarabartë të sasisë së rrezeve të diellit në çdo cep të saj. Dhe duke qenë se rrezatimi diellor ndryshon edhe në hapësirë, pra nga ekuatorin në drejtim të poleve, vihet re që na krijohen brezat e nxehtësisë, të cilët janë brezi i nxehtë në dy anët e ekuatorit, dy brezat mesatar mbi brezin e nxehtë dhe nën brezin e nxehtë dhe dy brezat e ftohtë, brezi i ftohtë i veriut dhe brezi i ftohtë i jugut. Pra që janë brezat e nxehtësisë të lidhura drejt për së drejti me shpërndarjen e rrezatimit diellor. Pasi kemi folur për rrezatimin diellor, një rol të rëndësishëm i kemi kushtuar temperaturës së ajrit. Dhe kemi thënë, temperatura e ajrit është e lidhur ngushtësisht me lëvizjen e molekulave të ajrit. Kur molekulat e ajrit lëvizin shpejt, temperatura është e lartë dhe kur kemi lëvizje të ullët të molekulave të ajrit, kemi edhe temperaturë gjithashtu të ullët. Temperaturat maten me aparatet të posaçme si që është termometri për të matur temperaturat e ajrit, por mund të matin edhe me teknologjit e reja që kanë dalë, teknologjit digitale të cilat qojnë në matjen e temperaturave. Ne mund të mësojmë plirat e temperaturave edhe në aparatin tonë celular, sepse tashmë e kemi shumë të thjesht për të përdorur dhe matur ato. Përdoren matet nga specialistët e meteorologjisë, ju shërbejnë meteorologëve, por edhe çdo kujt tjetër që është interesuar për temperaturat e ajrit. Vlera më e lartë e matur ndonjëherë e temperaturave të ajrit quhet temperaturë maksimale. Vlera më e ulët e matur quhet temperaturë minimale. Ritheksojmë që gjatë 24 orëve kemi temperaturat maksimale të tyre dhe temperaturat minimale, në varësi të periudës që ne duam të matim. Nëse ne duam të matim temperaturën ditore, do ta matim atë në periudat të ndryshme të ditës dhe do ta pjestojmë me numrin e periudave në të cilën ne kemi matur temperaturën. Me të njëjtën mënyrë dhe formë, do të gjejmë temperaturat mesatare të muajt dhe temperaturën mesatare vjetore. Si ndryshon temperatura e ajrit? Çdo element tjetër që ne kemi parë ka një ndryshim në kohë edhe në hapësirë. Edhe temperatura e ajrit është ndryshim të vazhdueshëm apo pëson ndryshime të vazhdueshme në varësi të kushteve të cilave ju referohemi. Temperatura
e ajrit ndryshon nga koha kur matet temperatura. Nuk mund të jetë njësoj në mëngjes, në mbrëmje, pasdite apo në drekë. Nga relievi në të cilën ne gjendemi kur matim trysnin, më fani, kur matim temperaturën e ajrit. Por, ndryshon nga pozicioni gjeografik që ka se cili vend të cilët ne duam t'i referohemi për të matur temperaturën e ajrit. Ndryshon nga largësia nga deti apo oqeani, nga shpërndarja tok-det dhe nëse kemi të bëjmë me një zonë me bimësi apo me një zonë pa bimësi. Pra, temperatura e ajrit ndryshon. Nëse do të vendosnim në plan të parë, do të thoshim nga pozita gjeografike apo nga gjerësia gjeografike e një vendi. Nëse ndodhet këtu, këtu apo në një cep tjetër të botës, që është faktori i parë. Pastaj shtojmë relievi, largësia nga deti, koha kur matet temperatura, shpërndarja tok-det, apo prania apo jo e bimësisë, të cilat favorizojnë ndryshimin e temperaturave të ajrit. Pas temperaturës, jemi fokusuar tek lagështia. Dhe për të matur lagështirën e ajrit, kemi përdorur dy forma të ndryshme. Kemi thënë lagështin absolute dhe lagështin relative. Lagështia absolute është sasia e avujve të ujit që ndodhen në 1 metër kub ajër në një qas të caktuar. Mënyra më e zakonshme që ne përdorim për të matur lagështin është lagështia relative, e cila tregon përqindjen e avujve të ujit krahasuar me sasinë e avujve të ujit që i duhen kësaj hapësire për të qenë ajër i ngopur. Pra, për të qenë ajër i ngopur me lagështi. Ndalemi tek atmosfera dhe pesha që ushtron ajri mbi planetin tonë, edhe mbi vetë ne njerëzit. Atmosfera përbëhet nga gazra dhe kemi thënë që si çdo gjë tjetër, edhe ato kanë peshën e tyre. Duke qënë se kjo forca apo kjo peshë ushtrohet në të gjitha drejtimet, është e pamundur që të ndihet. Por, kjo trysni, apo kjo forcë që ushtrohet në të gjitha drejtimet në përmjet ajrit, drejt planetit tonë, quhet trysni atmosferike. Ku ushtrohet pesha e molekulave të gazrave të cilët ushtrohet në sipërfaqen e planetit tonë, tek bimët, tek kafshët, tek ndërtesat, tek vetë ne njerëzit, pra gjithandej. Pse nuk e ndjejmë peshën e ajrit? Nuk e ndjejmë sepse ajo ushtrohet në të gjitha drejtimet dhe prandaj është e pandjeshme për ne. Si ndryshon trysnia atmosferike? Ne pam që ndryshon të sasia rrezatimi diellor. Ne pam që ndryshonin temperaturat, që ndryshonte lagështia e ajrit, e përpasoj do të kemi edhe ndryshimin e trysnisë atmosferike. Dhe themi që trysnia atmosferike pëson ndryshime ditore dhe ndryshime vjetore. Gjatë ditës, apo gjatë 24 orëve, ne kemi dy maksimume të trysnisë, pra dy vlerat të shënuara më të mëdha të trysnisë atmosferike dhe dy minimume të trysnisë atmosferike. Që si që kemi thënë në temën përkace për trysnin atmosferike, maksimumet atmosferike i përkasin orëve 10 të paraditës dhe 10 të mbrëmjes dhe minimumet i përkasin orës 4 të mëngjesit dhe 4 të pasdites. Gjatë vitit, pra nëse shtrim në një periudhë kohore, themi që trysnia atmosferike është më e lartë në dimër, sidomos mbi kontinente dhe më e ulët në verë. Nëse do duhet të rendisim edhe njëherë faktorët të cilët përcaktojnë ndryshimet e trysnisë atmosferike, do të themi rrezatimi diellor, lëvizja e ajrit, lartësia mbi nivelin e detit dhe trysnia atmosferike janë faktorët kyç të cilët çojnë në ndryshimin e trysnisë atmosferike. Nëse ne dim të vlerësojmë të gjithë këto elementët që thamë, ne mund të jemi në gjendje të tregojmë se si ndikon secili prej tyre në një vend të caktuar dhe ky është qëllimi që ne mësojmë në fund të fundit.
Lëvizja e molekulave të ajrit, pra ajri lëviz kemi thënë, por lëvizja e molekulave të ajrit bëhet nga një vend me trysni të lartë drejt një vendi me trysni të ulët. Pra lëvizja e molekulave të ajrit bëhet nga një vend me trysni të lartë drejt një vendi me trysni të ulët. Përsërisim cilët janë elementët e klimës. Elementët e klimës janë temperatura, rreshtja dhe lagështia, trysnia dhe era. Po faktorët klim formues, gjerësia gjeografike, lartësia absolute, masat ajrore dhe largësia nga deti, të cilët ishin faktorët që ndikojnë. Moti, çfarë është? Moti është gjendja të gjithë këtyre elementëve që ne kemi përmendur, pra elementëve atmosferik, të erës, të temperaturave, të vranësies, trysnisë atmosferike, në një çast dhe në një vend të caktuar. Ndërsa klima është gjendja shumë vjeçare e elementëve të motit në një vend të caktuar. Pra klima është mesatarja e kushteve të këtyre elementëve që ne përmendëm të paktën në një periudhë 30 vjeçare ose në harkun kohor të 30 viteve. Në planetin ton dallohen disa zona klimatike, e kemi thënë, por e përsërisim sot, të cilat janë zona e nxehtë, zona mesatare dhe zona e ftohtë. Duke folur për zonat klimatike, kemi ardhur në fund të tremujorit të parë përsa i përket mësimeve të gjeografisë dhe në përmjet përsëritjes që ne bëm sot, kemi identifikuar gjërat më kryesore që do të na duhet të mbajmë mend edhe për të ardhmen. Të dashur nxënës, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj si gjithmonë të mësoni edhe më shumë gjeografinë. Faleminderit.